goj kyçuri. Në fillim e mora me shaka. Një letër anonime për mua. Ah, pa shiko. Çakuza mund të thurt anonimi për atë që çdo natë flemë ndër gjegjin e njeriu të bindur, se çdo hap e ka bërë me ndershmëri. Për njëri që vetëm sa krenohet pakës në ato thellësirat e ti të heshtura, kur i vinë vesh fjalë të mira për veten. Për një njëri që pandese i ka të gjithë dasha mirë dhe asnjë dasha keq. Megjithatë, letra anonime rrinte rehat mbi tryezën e drejtorit tim. Një fletë fletore jam e katror, mbushur me një shkrim surruaz, pirur, majtas. Për isaj kërcenin buburrecat leshtor të shpifjeve. Nuk sillet mirë me punëtorët, është arrogant, merë masa disiplinore pa vend, shkakton për qarje, ka të rafin e vetë dhe për ta nuk e kursen lekun e popullit, ka vën me rogë bazë djalin e një të deklasuari. Unë vështruje si guak fytyrën e drejtorit. Për të, ne thoshim se vuante nga sytë e ti. Jo nga ndonjë sëmundje, jo, por sepse ata i qeshtin gjithmonë. Kështu që asnjë nuk ja merrte me seriozitet qortimet. Sot as syt nuk e qeshnin. E dija se ai më donte dhe më çmonte. Unë u zverdha. Truri sepse më plogështua dhe s'mendoja dot asgjë të përcaktuar, e vetëm përsërisja brenda një pyetje të vetme. Si është e mundur? Si është e mundur? Si është e mundur? E pash përsëri letrën, e mora në dorë. Nga mollzat e gishtave në tru, pastaj që aty në përpalce në shpinës, lëvisin sa zvaranik të ftohtët e nëveritshëm. Që mund të në thuash, me erdhi zëri drejtorit? Që mund të thosha? Asgjë. Heshtja ime ishte kryeneqe. Më vonë, sa herë kujtoja këtë gjendje të pitjeje, thosha se në rastet e tilla shtangen krejt vetëm njerëzit e dy ekstremeve. Më të pafajshmit dhe më fajtorët, maskarend. Të parët nga befasia, të dytën nga që e din se kjo gjendje bën efekt të të pranishmit. Dihet ajo, të jesh përgjegjës mbi 300 punëtorë është e pamundur, të gjithë të kënaqur. Fjalët e drejtorit më vinin të ngrëna, ato rënitëshin si kokra. Donin të më jepnin kurajo, të më ndihmonin, por unë nuk i mbashkoj ato. Mollzat e duarve më dhemnin, më kishin hyrë thonjt aty. Unë ngrita, edhe drejtori unë ngrit. Ne e dim që ti je i drejtë, tha ai. Shumë nga ato që thuan aty janë gjepur. Tregoj letrën, se do qofti duhet na thuar diçka, apo do ta shtrojmë me kolektiv. Aty është më mirë. Më kishte humbur aftësia të folurit. Ato fjalët, shumë nga ato, megjithatë mbetet diçka. Diçka. Ah, çe humbe kështu odër e bardhë. Ndodhen këtu. Ti je i ri, por, tha drejtori, vërtet ishe i ri. Dola jashtë, obori zbardhte nga dëbora, s'kishte asnjëri vetëm mundë dëbora, ajo bënte krap krup. Krap krup. Ky krap krup ishte kuvendimi im me të, me gjuhën e vetmis. Sa të mërshme është të ndjesh veta në vetmi më ndova, dhe mu përhi një dit e fëmjërisime. Mu kujtua nëna ime. Ndërsa, i me më nuk e zinte kur në dorë ujkun. Kur ujku binte në kopene fshatit e hante ndonjë dhi, ajo thoshte e qau gojë kyçori. Nga njëherë malkon të lepujt e egër që dimrit në brenin levor në mollëve të kopshtit. Ah, ju qapt gojë kyçuri. Në verë kur binte gjiraqi dhe merte në këtetra ndo një zok të shushatur që nuk blindej në qymes, ajo i hakëroj shpenet grabiqar duke i thirur uj uj të hëngër gojë kyçuri. Në fëmjërin e hershme, në moshën kur mahnitesha nga përallat, unë besoja se ujku është gërsira më e fort në botë dhe, po të donte, ai e kulufise gjiraqin me një të kafshuar. Më dukej se edhe nëna ruante një frikë ndaj egërsirës. Një frikë shumë të vjetër, që nga foshnjëria e saj apo më herët akoma. Nga të kohëra, kur fshati ynë ishte midis pyjeve të tendura, kur njerëzit nuk kishin fush, kur egërsirat britnin sipas qefit, kur ulorinin nën frëngjit e shtëpive dhe vinin putrat në portat e mëdha, e i qirnin ato me kthetra. Ky përfuturim lidhe me një përrallë. Përralla në fillim më tremte, më vonë nuk më tremte më. Po më bënte të përlotësha nga pikëllimi. Përalla thoshte se një djalë i vogël që anda shumë dhe aqkot, sa i mërzitë të gjithë njerëzit e shtëpisë. Gjyshja nxori jashtë dhe e la në kopsht, që ta friksonte pak, por djali ishte qaraman dhe nuk pushoj as aty. Ujku e dëgjoj, se ujku aty përgjonte prapa gardhit. Ujku e mori djalin në gojë dhe iku me vrap drejt strofkës, së vet. Dolën ta kërkonin atë, por nuk e gjetën. Dolën ta kërkonin në përpyll dhe nuk e gjetën. Pastaj, në një mal të lartë, gjethe një lekun e qëndistur. Pastaj, i gjetën, qëmadani le vogël.
dhe kjo kishte ndodhur në fshatin ton. Në atë shtëpinë e madhe pa njëri që i thoshin nga të ulkut, se dikur plakat e fshatit ton nuk thoshin as ulku as gojkyçluri, por ulku dhe gojkyçluri. Kur u rrita, aq sa të kujtoja disa ligjit të natyrës, unë shkulërsha së qeshuri në këtë përrallë. Shkulësha me nënën që kërcënonte gjiraqin në ulkun. Magjia e përrallave po tregoi përmeje si mjekulla kur i shtyn errat. Tani, e dija se murroja, qeni i kopes së fshatit, ishte përleshur me një ujë dhe e kishte mbytur. Kurse çobani Nasho, një natë, e kishte ndjekur ulkun, e kishte hedhur korabën dhe e kishte kapur nga këmba e prapme. Ujku e kishte hequr osh, por ai nuk e lëshonte për kiamet. Derisa ju hodhe i nguli thika në qafë. Kështu fjeronin dhe gimet në gjesët të përrallave, frika për jarsires për i brirve të cjapit. Unë kisha hyrë në moshe në guximeve pa fre. Por asat herë, as më vonë, nuk arrita të kuptoja pse nëna ime nuk e zinte në gojë fjallën në yk dhe thoshte vetëm gojë kyçuri. Më pëlqente të mendoja më mirë se ajo i mallkonte, vetëm i mallkonte, që ata të kyçnin gojën e të mos në hanin kërcërit e dhitë. Atëherë edhe unë i mallkoja bisha që nuk kisha parë kur, ndonë se thoshin se ato ngjasonin me murrën, vetëm bishtin e mbanin ndryshe. Kur isha 10 vjeç, çobani Nasho vrau prap një ujk dhe e solli në fshat. Ujku ne vun mbi një sofat, kaq i çezmës. Ne vajtëm me vrap tashinim, por rinim disi larg. Ujku nuk dukej as pak i frikshëm, ishte më i vogël se murroja. Barkun e kishte të futur brenda atë zbrazët, po atë dimër, stavri Viluza, zuri një ujk me çark prej hekuri. Stavri ishte një djalë i fortë, jo më shumë se 17 vjeç, dhe ishte stërvitur pas tet, që e kishte gjatar. Vitin tjetër, ne hym në shkollën 7-vjeçare. Shkolla u hap në fshatin Fshin, edhe mbante një orë larg. Ne ishim pothuaj 30 djeme vajza nga fshati ynë, por nuk qëm të një moshe, kishte edhe prapambetës, 3 ose 4 vjet më të mdenë se ne. Por dy javë erdhi edhe stavri, pasta e la se i duke vetja shumë i madhë në krasi me ne pëci rukët. Shkollën e nise me qef të madhë, nuk nazin të gjumi. Vërtet, mos u çuditni, kujt jam mirë të mendja se edhe ne, djemë të fshatit më të largët malor, mund të ndiqim shkollë tjetër dhe shkillores. Ngriheshim pak dhirë, mblidheshim të qezma, prisnim njëri tjetërin dhe nuk nisëshim kur pa u përgjith tokë. Atë që vënoj e qortonim, po kjo ndodhte shumë rallë dhe ashtu tokë, duke kënduar, mernim udhën të rgaz. A shko, sa e bukur ishte ajo. Një dit ishte dimër. Unë si sepse u zemërova me shokët, do të keqen për ndonjë sikërrim fëminor që nuk më kujtohet, as që kot ka qenë. Natën kishte hedhur një paspal të borë, theluka shtegut dalloi mirë. Mëngjesi ishte lartë, tërë dritë i ftohtë. Cingërima ta ndiste gjakun. U nisa me vrap. Era më fërshëllente në përvesh dhe ashtu më përshpëriste një si një nullë që zgjohej nga djepi i foshnjërisë. As ngrija, as lodhesha, as trembësha. Tani nuk e di tamam pse krenohesh ashtu. Mos vallë më për këdhele i sedra kur merrje me mend se çto të thoshin shokët, sidomos vajzat për kuzimin tim. Mos vallë tek shija gjurmët e mia që ishin të parat mbi të borë. Më thoshte mendja se vetvetiu krejt i karvanit tani isha unë, zorë se gjej dot. Pas ka shkosh, pasta njëriu nuk ka dëshirë fare t'i kujtoj disa lajfitje të dikurshme. Dikur fillova të këndoja, unë këndoja mirë. Mësuesi matematikës nga njëherë më vinte të këndoja në orën e ti një këngë që i pëlqente. Unë këndoja për qef, se kjo më dukej si fyrje, por nuk më mbante tja për prishja. Kurse sot, këndoja fort me sa zë kisha dhe më vinte mirë kur dëgjoja zërin tim me dhe melodios. Pastaj dëgjoja edhe i honin e ti që shtrije për shton të gulkat. Dhe fap, kënga mu prej më ngriju në goj. Mua më pushtoj akulli një latare të madhe. Latara kishte pami një kafshë të murmë që i përngjiste një qenit të stanit, po që në të vërtet ishte ujk. Ujku ndodhi rrëz meje. Për mbi gjate, kishte qëndruar pra një dëllinje, më kishte ngullur sytë e ti që më ngjanin si vëngërosh, sytë të mbret, të egër, talës, të përshkënditur, ishte një ujk i madhë mashkull i vetëm që si çdukej donte të spriste në lumbur të pirruj, shikimi ti përhapte ethën e uris. Më bë se dëgjova një hungërim të mbytur, pastaj, tërë hapësira u mbush me ulurimet të zgjatura që s'kishin të mbaruar, për një kohë të gjatë,
Më vonë, unë kujtoja se kjo ishte ulurim ujë ku të cilën për çudi asnjëri prej shokëve të mi që ndodheshin 5 minuta larg nuk e kishin dëgjuar. Më vonë, e kuptova që kishte qenë era që talli me fritën time. Kurse ujku nuk ishte uloritur fare. Unë dhe Bisha mbetëm një hop të palëvizur. Unë asë që mund të lëvizja. Si vëtëtim, sa po e pash ujkun, më shkrep në trua e këshila dhe gjuar qindra herë se ujku tremët nga britmat e njëriut. Ma që jo vetëm nga britmat, por edhe nga zëri ti. Unë duhet të bërtisja, por zëri më mbetë e brenda kokës. Buqista aty dhe nuk dilte dot nga goja. Gjë kyqëri më kishte kyqër jo vetëm këngën, por edhe gjuhën. Ujku lëvizi pak. Nuk eci, vetëm sa bëri një sëpërshkundje të kokës dhe të trupit. Bishti ti preku një dëllin dhe ja shkundi të borën. Usa jua një si top thi vogël të borë që rëshqiti të të pjetë. Pastaj ujku përshkund prapë. Nguli putrat thellë dhe u tërkus për para si kur do të bënte një kërcim të madhë. Unë bylla sytë. Por atë qas në vesh me buqit e një potere e fort, ku përzieshin zëra të hollë, të mprejt, të ngjitur. Ah, goj kyqëri. Unë hapa sytë për sëri. Ujku u këthyja me brull dhe mua më duk si kur i skërmiti dhëmbët, pastaj ja dha vrapit në të përpjet. Kishin ardhur shokët. Ishin britmat e tyra që atremban. Që mbetë kështu goj kyqër, më tha njëri. Pas kësaj ngjarjeje, gjithnjë e më shpesh unë mendoja se nëna ime e quan të ujkun goj kyqër sepse kur e ndeshte vetëm për vetëm, shtaza ishte aq e friqme sa ta merrte gojen. Pas disa ditësh, në sektorin ku drejtoja unë, u bë një mbledhje gjithë punëtorve. Mbledhja mbaroi vonë. Kur ishte error, ne dolëm grumbull. Në rrugët e qytetit, dritat nuk qenë ndezur akoma. Unë ecja në mes të shokëve të mi të punës. Bënim zhurmë, flitnim me zë të lartë. Unë, më shumë se të gjithë, isha bërë fazane po të regji dhe s'kisha të pushuar. Doja t'i pushtoja të gjithë në krah. E ndjeja erën që më freskon të zjarmin e faqeve dhe të veshëve. Se, thuaj si të duash, po njëriu të vjen turp edhe nga fjalet e mira, edhe nga lumturia. Pastaj, undezen me njëherë të gjitha dritat e rrugëve.